Këshilltarët bashkiak të opozitës u përpoqën të dorëzonin sot në bashki një kërkesë për mbledhje urgjente të këshillit bashkiak për të diskutuar mbi arrestimet e 9 zyrtarëve të lartë drejtues të bashkisë nga drejtësia nën akuzat për korrupsion, pastrim parash, shkelje të barazisë në tendera publik, por policia nuk i lejoi të hynin në ndërtesë. Qytetari bashkiak i opozitës, mjeku i njohur Ilir Ali Mehmeti, tha se gjendja në bashki është e rëndë, por dhuna e policisë ndaj këshilltarëve bashkiak ishte e pajustifikuar dhe pengimi paligjshëm në detyrat e tyre qytetare, ndërsa ata u munduan të dorëzonin një kërkesë të thjeshtë në protokoll. Mund ta shifni për shqyrtuar gjithë shkaqet pse kemi drejtor të përgjithshëm të bashkisë Tiranë të arrestuar me arrest me burg e të tjerë me arrest shtëpie. Numri i tyre është gjithmonë më i lartë, po rritet për ditë. Dhe ne duam din çfarë dëmi kanë bërë, si neve këtë dëm mund ta përmbajmë dhe të mos bëhet më nga sot e tutje. Shumë qytetarë të Tiranës dhe rrethinave problematike si lagja e kombinatit, lagja 5 maj dhe zona e Astirit ju bashkuan protestës organizuar nga Alianca për mbrojtjen e teatrit, e cila prej disa vitesh mbrojti ndërtesën 80 vjeçare të teatrit kombëtar nga shembja për bashkisë dhe prej planeve për të ndërtuar aty kulla pas një teatri të ri. Protestuesit bërorisnin vazhdimisht duke kërkuar dorëheqjen e kryebashkiakut Erjon Velia, ndërsa mbanin në duar tabela me shkrime që dënonin korrupsionin në bashkinë më të madhe të vendit. Pasi policia i ndaloi këshilltarët bashkiak të hynin në bashki për të dorëzuar kërkesën për mbledhje urgjente, protestuesit shkarkuan mbi fasadën e ndërtesës një breshër vezësh edhe mollësh, ndërsa megafonin e kapnin her pas here qytetarë dhe politikanë të ndryshëm, mes tyre edhe ish presidenti Ilir Meta, kryetari i Partisë së Lirisë. I bën thirrje të gjithë qytetarëve të Tiranës. Të gjithë qytetarëve shqiptar. Të bashkohemi kundër projektit Shkarosa krimin kërë hajdurve. Bravo! Nga kysek kriminal. Protestës ju bashkuan edhe deputet opozitarë të cilët her pasere kanë denoncuar korupcionin e dyshuar të bashkisë të Tiranës si në rasin e inceneratorit, ashtu dhe në aferat të tjera që pohetohen nga spaku. Ajo që ka ndodhur me bashkinë e Tiranës ku 5 zyrtar, njerëzit më të afër të Erjon Veliaj, brenda një periudhe të shkurtër, i kanë dhënë vetes, pra kanë guxuar, t'i japin vetes 22 milion euro, është një këmban alarmi se në çfarë drejgjeje ka shkuar qeverisja qendrore dhe qeverisja lokale. Erjon Veliaj sot nuk do duhet të ishte në zyrën e tij të kryetarit të bashkisë, do duhet të ishte dhe të shoqëronte 5 vartës të ti, atje në qeli ku janë edhe ata. Prokuroria e posaçme kundër krimit dhe korrupsionit arrestoi në fund të marsit disa drejtorë dhe ish drejtorë të bashkisë krye qytetit dhe disa të tjerë dhe masën në detyrim paraqitje në akuzat për korrupsion pasi e fshehje dhe mos deklarim pasuris shkelje të barazis në tendera lidhur me aferen e dyshuar të shëqeris 5D Konstruksion, e cila ka fituar një seri tendera shka agjensit në varsit të bashkisë dhe nga ujësilë si krye qytetit. Prokuroria e posaçme theksoi se kjo kompani është favorizuar me privilegje të padrejta, duke fituar prokurime në mënyrë të paligjshme. Për Zërin e Amerikës, Ilir Anagolli, Tiranë.